Te di, le themi si është kjo atmosfera ndimër e Kupës Botës. E çuditshme. Është një atmosferë ndryshe sepse semi mësuar, e kemi parë gjithmonë verë, por edhe kjo e ka bukurinë e vet sepse njerëzit janë gjithë nëpër shtëpi dhe i ndjekin më shumë botrorin. Sepse kur është në... Se kisha parë në këtë ndryshtrim, interesante ishte kjo. Po sepse kur është në verë, zakonisht kanë me pushime njerëz, nuk është se i ndjekin ndeshjet. Edhe tani ndihma mendoj se do i ndjekin më shumë.